Që apo unë. Vetëm. Edhe pse s'kom shku. Kom drejt ashtu që shumë ka thonë ai. Para se me shku, falë, para se me shku, të vish kish kam krejt të shitoria. Para se me shku të vendi ngjarjes, Ty kam krejt të një shitore o kom të skenësh. Ky Naimi kish mrrit te një shitore që ka qenë për sket aty. Kish shkon në orë që atje, Ish ndalë aty. Kjo e ka pa kerrin tam që shku të poshtë. Kerrin tem që kom shku të poshtë, po. 2-3 minuta, sa ku nuk e di, i qarë. Edhe kum pas e kanë orë kerrin e vetë, edhe kum një krizë, një dhe orë më ka thonë, shpejt shpejt i piktuit, ma ka thonë orën, shpejt shpejt i piktuit, Ardhë edhe më Naimi, thonë në vetëm pak. Pa 2-3 minuta ka ardhë Naimi, e kom di, çka ka thonë? Jo, jo, një krizë, Po, pas po, një krizë. Edhe më ka thonë shpejt shpejt, ma ka gjytë orën, më ka thonë shpejt shpejt i piktuit. Jo të nga vetëm pak, se nuk po ka logjikë. Po, ky e ka po kerrin tem që kam shku te poshtë. Unë e kom, mos e fshi ato se duhet me shku prapë. E kom dëgju krismën, Ky si ka thonë, më ka nalë kerrin. Avokate, po më dëgjoj, mos interferoni. Vetëm pak se nuk po ka logjikë fjallia, ta po më bëhet si duhet. Po, ishte për, ka shku tek një shitore, aty për sket, që ishte për sket, ishte ndalë aty. Unë ka pas që shku të Ky e ka pa kerrin tem që kom shku te poshtë, po? Po dhe unë jam nalë, kum ka thonë këtë. Dhe, po, dhe unë jam ndalë me prit, kom ka thonë kë. Po, edhe kum jam nalë për kerrin edhe kum prit. Ky si e ka po kerrin tem, Po, unë nalë këtu një 10-15 metra, 20 nuk li dish kështu. po, Unë nalë, edhe kum po, fillu shpejt e ka kum një krizë me orës. Edhe më ka ardhë prapë shtu e ka gjytë. Edhe ka thonë, ik, ik shpejt. Si e ka pa kerrin tem, Unë nalë. unë nalë te unë, edhe shpejt ma ka gju armën, Edhe ka thonë, ik, shtu. dhe më ka thonë ik zhdoko. Ik zhdoko, por unë e kom dëgju krismën. Në cilin moment e dëgjove krismën për këto, krejt ishte kjo. Si u nalë kerri, Kur je nalë ti? Jo, mas u nalë në korinat, po armë imi, u nalë, u dalë, u vez elektrika, u nalë apet, edhe mu ka ish krizën. Okej. Pastaj çka ke bën? Po unë e kam dëgju krismën, po? E ti çka bone mandej? Dhe e përgjohën veç shpi pa prapë kërë edhe, i ka për shpi. Unë hypa vrap në.